ndikjet e Kosovës. Faleminderit. Për ftej partisë është e rëndësishme që shteti jon të ketë një vizion se si duhet të reagojë në situata të tilla kur Kosova është pjesë e ndonjë marrëveshje. Aq më tepër në këtë rast është pjesë e një marrëveshje e cila parashet një kundërfushat ndaj njohjes së Kosovës e cila merr përkrahjen e një shteti agresor i cili ka ndezur një luftë në Ukrainë. Ne e dim si janë renditur gjeostrategjikisht aleancat dhe e dim përcaktimin e Kosovës, por gjithsesi duhet të kemi veprime konkrete, duhet të kemi adresime që së bashku me miq të ndërkombëtar të ngrisim zërin sa më shumë për të ndaluar këtë fushatë dhe për të ndaluar edhe madje edhe rrugën e integrimit të Serbisë në BE. Ju e dini që edhe Serbia dhe Kosova janë në mes të një procesi negociues i cili i garanton Serbisë antarësim në BE dhe është një kapitull i veçantë nga i cili varet nga Kosova. Prandaj ne duhet të bëjmë maksimumin që të nënvizojmë këtë pikë dhe të mos e lëmë që Serbia të vazhdoj integrimet evropiane për deri sa Serbia bën politika të dyfishta me Rusin, e cila momentalisht është në një embargo totale nga vetë bashkimi evropian. Dhe këtu janë, faktikisht kjo është një politik globale që ka konsekuenca shumë të mëdha, shpesher nuk është në duar tona, por edhe ne si shtet i vogël, por një shtet që prekemi nga kjo lloj politike direkt, duhet të intensifikojmë kontakte dhe përmes diplomacisë tonë të adresojmë zërin, të ngrisim zërin në qarqet ku Serbia dhe Beogradi marrin përgjigje direkte. Por Serbia në këtë rast do të marrë përgjigjet edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga shtetet e tjera, të cilat vërtet i qëndrojnë ose e vëzhgojnë në mënyrë të kujdesshme të gjitha radhitjes e shteteve edhe të Ballkanit perëndimor, edhe në këtë rast. Jo, në politikën e jashtme sigurisht do t'i kthehemi edhe një herë, ndoshta ka fundi i bisedës.